Sai da konsensus presidentit. Për mua është shumë e rëndësishme të theksoj rëndësinë e jashtëzakonshme që ka ky proces, jo për plotësimin e një vendi i cili lirohet në kohën e duhur, por në kuptimin e funksionimit të duhur të një institucioni, te për të rëndësishëm, për stabilitetin politik dhe institucional të vendit, dhe për vijimin konsensual të reformave, sidomos të atyre në fushën e drejtësisë, të cilat e kërkojnë këtë bashkëpunim midis majorancës dhe opozitës në parlament, cilat përbën një element kryesor të kërkesave të bashkimit europian, po dhe të planit të veprimit të miratuar në mënyrë të përbashkët nga qeveria dhe nga opozita edhe në parlament, dhe kështu duhet parë gjithë ky proces.